Urime nga Toronto për festat e fundvitit, Krishtlindje dhe Vitin e Ri. Sot kam kënaqësinë të festojmë së bashku magjinë e Krishtlindjes dhe festat e fundvitit. Një mbrëmje e veçantë me plot gëzim, shpresë, lumturi ashtu siç na i do tradita. Uroj gjithë shqiptarëve gëzuar Krishtlindjet, mbarësi dhe shëndet në familjet e tyre. Kjo është për Clint Zunin. Thank you. Shumë jazzy. Pari, Merry Christmas dhe gëzuar Krishtlindje të gjithë besimtarëve katolik të themi. Çdo shqiptar që po e festojnë. Gëzuar, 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 mrekulli. Gojard je një mjeshtër me ato. Faleminderit shumë. Me gishtat. Faleminderit shumë. Shumë bukur. Edhe ndihem Albanian, domethënë, edhe pse quhem Canadian. Meriton Eduardo Gidhi. Ndihem Albanian sigurisht. Shqiptar. Në kurbet më iku jeta, vitet m'i ka marrë. Sa herë që të flas moj nënë, më vjen për të qarë. Në kurbet. Ju uroj suksese dhe gëzuar të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen Krishtlindjet. Shumë faleminderit, gëzuar festat. Gëzuar. Shumë faleminderit, gëzuar edhe juve. Tani kemi kënaqësinë të dëgjojmë Klint Uzuni me këngët e tij të na japë një performancë live. Gati Klint? Gjithmonë gati. Menduam të bënim Beatles. Pse jo? Çdo shqiptar pëlqen. Filloj me Yesterday, dy këngë të Paul McCartney. Yesterday All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly.